ne në shkruem marrëveshjen e parë me agjencinë shtetërore të arkivave të Kosovës. Zoti Ram Manaj është kryetari i kësaj agjencie. Në emër të arkivave të Kosovës, natyrisht është Zoti Ram Manaj. Ne natyrshëm do fillonim me arkivat e Kosovës, kjo dhe në frymën e qeverisjes dhe të bashkëpunimit të ngushtë të mes dy shteteve të të njëjtit kohë, ne në vijimësi edhe të imunitetit, po edhe në bindjen tonë që kjo marrëveshje do i shërbej punës, do i shërbej pasurimit të ndeshjes të arkivave respektive të Kosovës edhe të Shqipërisë, ne kurorëzuam sot një bashkëpunim i cili kishte nisur më përpara. Esencialisht, ose në esenc, përmbajtja kryesore e kësaj marrëveshje, pra siç e thash, është shkëmbimi elektronik i dokumenteve që do të pasurohet më tej arkivat të dy shteteve tona. Nga ana tjetër, kemi një pikë shumë të rëndësishme të kësaj marrëveshje. Kemi në nënshkrimin, në hartimin dhe bërjen e një fjalori teknik unik arkivor. Terminologjia që do përdorë pas bërjes e këti fjalori dhe tjetë obliguese për të dy, institucionet, specialistët dhe njëtë dëdyruar të përdorën atë standard. Kjo është një diçka pozitive për dy arkive, veçanërisht për arkivat e Kosovës, pasi në trashëgimin e tyre shtetërore kanë patur probleme me gjuhën. Dhe besoj që do i shërbejë. Një pikë e rëndësishme e kësaj marrëveshje sot lidhet dhe me faktin që tashmë arkivat, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave të Shqipërisë dhe Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës, në rastin kur përfitojnë në marrëdhënien me të tretën, me arkivat e vendeve të tjera, ky përfitim do të jetë në shërbim dhe të arkivave tona. Do të thotë, gjithë përfitimin që ka Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave për shkak të marrëveshjeve dhe marrëdhënien me shtetet e tjera, do t'i shërbej dhe me produktin që sjellin këto marrëveshje, do i shërbej edhe marrëdhënieve dhe pra arkivave të Kosovës dhe anësjellës. Ka që unë uroj të shkojmë bërë kjo që në shkronë sot. Përndirit shumë, drejt.